Isa Mustafa u shfaq në kohën e caktuar për të parë me Albin Kurtin, kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, pas 9 ditësh që nga biseda e fundit e thirri në takim homologun nga vetëvendosje, Isa po kthyer nga Berlini. Biseda është lënë të bëhet në kuvendin e Kosovës dhe me një qëllim që të arrihet marrëveshja qeverisëse, e cila nuk po mund të finalizohet. Për dallim nga takimet tjera, ky si mërkurës u karakterizua si më i mbylluri. Dhjetra ekipe medias nuk u lejuan që Mustafën e Kurtin të filmojnë nga afër në tavolinën e bisedimeve. E tëra u mbulua me një fotografi dhe më pas me një deklarim të shkurtër të zëdhënësit në LDK pas përfundimit të takimit. Të dy liderët, zoti Mustafa dhe zoti Kurti, janë pajtuar që të intensifikojnë takimet në ditët në vijim deri në arritjen e marrëveshjes për bashkëqeverisje në mes të dy partive tona. Më sqarues ishte vetë lideri në VV, i cili i iku kontaktit me mediat pasdite pas takimit me Isa Mustafën, kurse paradite u deklarua nga Selia Partiake. Ne do të vazhdojmë aty ku kemi mbetur, pra përgjegjësit në ekzekutiv të përfundojmë dhe kësisoj harmonizimit të 100% sa i përket programit qeverisës t'ja bashkangjesim edhe ndarjen 100% përgjegjësive në qeverinë e ardhshme. Kurti e shes si detyrim të dhënë nga kosovarët me 6 tetor, bërë në qeverisë LDK-VV me të kryeministër. Unë jam optimist që do t'i tejkalojmë të gjitha diferencat e vogla, sepse në njërën anë ekziston mirëbesimi ynë dhe në anën tjetër gjithashtu edhe dëshira e madhe për ndryshimet politike në vendin tonë. Aq optimist u shfaq ky, saqë e tha se do të gjendet një çare edhe me kushtin kyç nga LDK, që në ujdin qeveritare ta marrë edhe postin e presidentit. A është posti presidentit pengesë, zotri Kurti? S'ka pengesë që se kalojmë.